Qytetarë të Republikës së Kosovës, bashkëvendas, njerëz shumë inteligjent, populli ma bujar në gjithë rruzullin evropian është populli i Kosovës. Ju duhet t'niheni krenar me shëndetësinë tonë, me arsimin tonë, me policinë tonë, me gjykatat tona, me prokurorinë tonë, por janë të lidhur dhe duar të lidhura që nuk mund veprojnë. Unë ndëgjova prom Xhelal Sveçlën sa i përket incidentit në Skënderaj. Unë e ka kohë që tham Skënderaj është në terror. Skënderaj është në dorën e njerëzve që vrasin, dhunojnë. S'janë gjo pa bon, edhe s'ka çka i ba as heqimeti, as policia, as gjykata. Unë e ka kohë që tham janë katër vetë stacionin policor të bitë e udbashve, por atë ditë, mu atë ditë, ata, aja ato familjet prishta që punojnë në policinë e Kosovës, Skënderaj, bashkë që ata dy, që unë i përmeni shpesh, Kudra Likovci dhe ai tjetri, kishin qenë vend ngjarjes, si hetues ato. Edhe e zhdukën provat, tash forenzika, policia e Kosovës, shumë inteligjente, i ka kthy provat dhe e ka po incidentin në vend. Une jam çudit kur më ka thirr policia e krimeve të rona atë ditë, edhe lypshin fakte pej meje, lypshin kamerat e mia. Po unë edhe me i post nuk t'i dhom, se unë s'jam tradhtar. Unë s'kam nevojë me konë shërbim të askujt, me qenë se ne duhet t'i nënshtrohmi, duhet t'i nënshtrohmi policisë, duhet t'i nënshtrohmi gjykatave, prokurorisë, përulmi para atyne, me respekt, por jo para gjykatësve kriminal, para milicëve. Jo, kursesi. Tjetra, e, dëgjova Mërgim Lushtakun, po nuk, nuk ka qare bre, pa ndërhy për njësia speciale, se e din si krimi dhe kriminel janë në Skënderaj dhe në Dukagjin, ta të rrezikshmit. Kurse e shifsha, pse mos marrë vlla policia, po e policia është e jonja, e këqyrsha hajnin Laskucin, Zdralanin, tu i thonë policit njësi speciale, kush je ti, hiqe maskën. Për fat mirë, nuk kum qenë drejtor i policisë, se kisha dha urdhën në përgjegjësi tem. I kisha morë përgjegjësit, me ditë sikur dillin s'e shoh me sy. Kisha urdhën, kisha thonë, shtinin ta! Ishin bashkë se ta laskucat ishin fillim, që ta zallogat e Sami Lushtakit, që ka hajnë e pinë, e laskucojnë, bashkë që ata ishin dalë, i thëshin policisë, pse hiqe maskën, kush je ti? Ti kush je o kriminel, o hajn, o laskuc, me i tho policit, hiqe maskën. Ti kush je? Kujna e shërben ti? E nuk duhet njerëzit e, të morrin e, udhëzime të gabume, sepse Mërgim Lushtaku jo kriminel. Mërgim Lushtaku është i biri Sami Lushtakit, i cili Mi ka prish votat mu në Tushil, në shkollën e Tushilës, bashkë me milicin Qazim Iftari, milicin e keq. E që kanë bo këta kriminel? Se mu s'guxojnë më rrasë kështu, e kanë çu bijën e milicit, një faqezezë, si inspektore, me ardhë me më thonë mu, Pse s'ke pagu për parking tonin atje? Kur don AKI-ja, gjykata, policia, kush don le të vjen, une paguj në janar për krejt vitin. Edhe për llugat e Plluzhinës, se le mo ka bizniset ka e kam apo pronat ka e kam. Le të vinë institucionet nëse nuk ja dëshmoj që une paguj në janar për krejt vitin, une s'dal më më pokosh. Unë jam kontribut dhanës shumë i madh i arkës të Kosovës dhe i shtetit për ta ngritë shtetin. Por nuk lejaj që bijat e milicëve udbasht me ardhë me këqyrë më më çnjerëzu në pronë tem private. E nuk ka faj as policia, nuk ka faj as institucioni që dyshon dhe rezervohet në Skënderaj, sepse imagjinone bre, edhe hoxhën e ka terrorizu, hoxhën e Plluzhinës i ka ardhë në shpi. Ky ka rres disa njerëz, i përdor do kriminel që i ka për mas, ku isholla nuk më dolin për pora se as krejt ka me shti n'rrymë, edhe flek ka me jav dredhë, sa të janë të ligë, sa i si rrimas Sami Lushtokit, ai është i çnjerëzun. edhe familjarisht, edhe kombëtarisht, edhe s'ka kurrfarë baze. Çdo njeri, ju ja keni po, kur del ky në Skënderaj, shkojnë e puthin, sikur Kim Jong-unin atje të Koresë të Veriut. Pej tute ju se e dojnë, se nuk e do kërkush. Unë i posha ditë para stacionin polici, që ata laskuca si kishin hongër tone një muj dit, ishin shku, dhoshin intervista dhe theshin Sami Baba. A ko vishin ja shojshin nonën tone, në restorant temin ja shojshin nonën. Kështu që, une nuk e fajsoj qeverinë e Republikës Kosovës, policia jonë është e jonja, ka drejt me ndërhy ku don, në atë ditë 24 orë, edhe ne duhet nihëm krenar. Ne kemi një polici si kena dhonë pjesë trupit, e kena dhonë familjare, nuk kem çka tutun prej policisë tonë. Na mujna me, mos, mos me pas marrëveshje, mujna mos me kon t'knaqun, me naj gjoba diçka, po policia, polici, shteti është shtet, s'luhet me shtet krimineli. Individi i biri laskucit, për shembull, ti thot policit, heqe maskën kush je ti. Fati mirë si nuk jam kon drejtor i policisë. Se kisha thonë perimetrin e sigurimit qite, e qilli të kalë perimetrin, qëllu. Ku po do ti? Apo të në shtet? E këta janë mësu, as mos me pagu, me rrej, mos me shku në burg, me dhunu, mos mu dënu, me majt popullin vjerr, me majt popullin peng. Prandaj, qytetarët, me 7 qershor, nuk do të votojnë, do të hakmerren. Nuk do të ketë vota, por do të ketë hakmerrje. Prandaj, i lus, i lus qytetarët, mos të frustrohen, ta kontrollojnë çdo hap, çdo cep të jetës të vet, sepse 7 qershori duhet të jetë një goditje e fortë, një hakmerrje e fortë, se hala s'kanë kuptu këta, edhe prap shkojnë bohen bashkë, na periuda prap i kopin çiftelia, se me qëtu na kanë kajt nonën. Me këto çiftelia, tu thirrë në emën të Hashim Thaçit, në emën të Kadri Veselit, në emën të Adem Jasharit, jo jam bashkëluftëtori Adem Jasharit, Adem Jashari edhe qenë ka pas. Bili Marke janë edhe videot që duken. Nuk mund të jem në Adem Jashari, prap po dal te politika. Nuk mund të jetë Ukë Rugova, Ibrahim Rugova. Djali doktor Ibrahim Rugovës. Ukë Rugova o kriminel, është listën e zezë Shteteve të Bashkume të Amerikës. Çka pritet prej tina? Pra, është marrë ai mi thonë, dikujna jam djali i doktor Ibrahim Rugovës. Djali i presidentit të lavdishëm historik, i cili ka lënë gjurmë për të mirë në gjithë botën dhe çdo shtet botëror ka pas dëshirë ta ketë një lider si doktor Ibrahim Rugova, por djali i tij o kriminel, djali i tij laskuc, djali i tij është në listën e zezë Shteteve të Bashkume të Amerikës, Ukë Rugova, e është në listën e LDK-s për deputet. Ne do ta, ne do ta, do të veprojmë vetëm drejt, duke mos pas frikë askan, por qytetarët e Drenicës, qytetarët, sidomos qytetarët e Drenicës, duhet ta godasin Mërgim Lushtakun që mos të jetë mo në legjislacion. Duhet të më forconi jo, që në zgjedhjet e ardhshme t'i mposhtum 90%. Që ta morëm brevet, unë jam i juve, ju e dini, 24 orë jam Skënderaj, jam gjithkun. Ta morëm Skënderajn vet, edhe ju garantoj, qytetarët e mi, se nëse nuk jam gjendje, thithi, ashtu si ju kum premtu, miliarda, investime, komunën e Skënderajt, para juve në shesh kam me bo vetëvrasje. Po jo mi vjedh, se s'ki çka vjedh mo. I kanë vjedh tokat, i kanë vjedh asetet, edhe popullin po na e mojnë në stres. Duke kërcënu, nuk kanë qare mësimdhënës pa ja bo kuorumin Sami Lushtakit me i dalë në shesh, me nxonsa, me krejt se, na kena more mësimdhënës ky si veç u shku e ka qitë pej pune edhe ngrati ka dek pej stresi. Qitak është i Karoniku që anena, 10 vjet ka prit dhe i ka vendos gjykata, kur ka vendos gjykata në favor tij, ajo dek s'u kon hiç mo. Dhe me thonë, këta din me manipulu, din me shantazhu, por krimi i organizum është Skënderaj. Baba i gjitha krimeve që ka ndodhin është Sami Lushtaki. Imagjinane bre, i shku e kanë rreh atë gjëna, atë me honën, dil mu, mu, mu di rrehu. As polic, as gjykat, As familjari jemi, nuk guxon me të lyp hak, veç kam me ta falë menjëherë. Po e shku e ke rrej me honën, edhe unë jam këtu ja pështet atina. Se mu ma mur menja, po, po, po i thejke veti shumë i meçëm aj. As, si është gjo puna ati. Laskuc i Fadil Nurës. Po, nuk quhet dorë, s'kena drejt me çu bre dorën kërkan. S'kena drejt me i ra kërkuj, sidomos një politikoni. Edhe Vetëvendosja lujti rolin tipik profesional, shkoj e boni zavendës ministër, se vallohen se kisha bo zavendës palar ato. Ej, a di çka do me thonë me ko zavendës ministër? A di çka do me thonë me ko ministër? A di çka do me thonë me ko drejtor i policisë? S'kam nevojë më mbrojt kërkush une. Jo me shku me hongër shumë plakat e me dal me thonë e kuku. Do të më mbrojt. Kështu që qytetarët duhet hakmerren. Edhe kanë më hakmerr me 7 qershor, na duhet me ko bashkë, qytetarët e Skenderajt duhet më çliru. Pa një Drenicë lirë, pa një Drenicë të fort, nuk ka Kosovë. Këto do ta dinë gjithë shqiptarët. Edhe gjithë do të na ndihmojnë që Drenica të jetë e fuqishme, ekonomikisht dhe ushtarakisht. Du une në t'ardhmen, mendoj që edhe bazë ushtarake të kena midis Drenice. Pa një, pa një Drenicë të fort, ushtarakisht dhe ekonomikisht nuk ka shqiptari. Le ta din, gjithë le ta din. Sa me lushtaki nuk ka marrë Drenicak, pa i një pinjo a, ku jetoni a. Sa me lushtaki ju e dini kush o. Kë, veç isholla, isholla do zoti ja the qofën se harami kutet pej strashit. Pro, e po prom, Policia e Kosovës, forenzika i ka kthy provat, kqyre çka janë këta në gjendje me bo, kqyre çfarë kriminelsh janë këta. Shkon i shlyn provat, ato për ato, edhe vishin policia krimeve t'rona pe Prishtine, anaj kamerat të më theshin mu. Ata e kanë ditë që në si dhonë kamerat. Sonë që jam, që jam bashkëpunëtori asnjë pushteti, hiç. Edhe pse jemi e duhet, tana po, na ka metë ashtu kur vishin këta milicia e Sami Lushtakit, si ko në stacion. Po ja heki shteti, ja përzuni, të orë të ma terrorizu babën, të na arrestu, të na kontrollu, s'na kanë lënë rahat. E kështu që qytetarët e mi, unë jam i juve, unë nuk kam kurfar, kurfar laskucllaki ndaj askuj. Unë jam mirë fort ekonomikisht, nuk kam nevojë për kërkan. Jam mirë fort familjarisht. Kështu që të bohëm bashkë, bohëm bashkë, leni këtu, se këtu nuk zgjedhjet e 7 qershorit kanë me kon hakmerri, jo vota. Po të pregaditmi ne ta morëm Skënderajn dhe mos del as vetullushi, as mjekërcopi, as ai tjetri e të thot kë kështu, unë e kështu, unë a zembejt, kë Shaban Polluzha, ai Adem Jashari. Jo, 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 lufta ka mbaru. Fëmija tonë, familjarët tonë, duan shkollohen dhe të ecun përpara. Jo analfabet ta mojnë Skënderajn në stres, ta mojnë frikë. S'ka mo. Ju ka ardhë funi këtyne, këta në burg e kanë venin. Krejt me, me që tash pres një vendim kundër meje, ndaj gjykatës kini mu çudit qa kini me po. Kini mu çudit qa kam me publiku, e çfarë, çfarë spektaklesh kini me po, se këta menojnë si, veç këta janë, jo, jo, shteti me mu është. Shteti dhe krerët dhe baza shtetërore është me mu. 24 orë më përcjellin. Kudo që shkoj, kudo që hi. Plus asojna nuk ka informacion si se vërtetoj, a është fals, a është i vërtet, tani e flas. Jam politikë unë. Unë në mënyrë paqësore me politikë do ta mbroj dhe ta ta ruaj venin tem. Por jo duke vjedh, duke shantazhu, duke kërcënu. E janë në Skënderaj, që në gjithçka është e tyne. Gjithçka Mërgim Lushtaki, Sami Lushtaki, Ukshin Lushtaki. Gjithçka! Hiç ma larg se par pronë. A morë për neve me orë, pej lagjës Jashari, me thonë, poshtë zotën, gjomi 107 euro, ai tjetri gjomi 115 euro, se kam i pagu kreditin e vinë ma morin, vinë ma morin shpina, ma morin aburin, jo, jo, thash, që e falë ju kufshin, s'ki nevojë me m'i kthy. Ashtë more për neve. E këta, multimilioner. Lagja Jashari dhe lagja Mea duhet mu blindu. Duhet logja Jashari, logja meja, pllaka Dukatit duhet m'u shtru. Ata janë që na kanë dhonë frymëzimin, ata janë që na kanë mësu qysh me liftu, ata janë që na kanë pru këtu ku jena sot, lirinë që e gëzojmë. Pa jo Sami Lushtoki, jo Ukshin Lushtoki cili i shërbente Ilisë dhe Vllodës, Skënderaj, vllai i tij ka qenë me Serbi edhe është me Serbi. Po jo si diçka i mahona i hamomit dhe ke Sami Serbia. Nuk o Samia me Serbi. As të ko, u ka pë, vllavi tina. Pa i bajakimi hin hatër Albin Kurtit, i theke Sami Serbia. Se ky i tha Albin Serbia, ky dojke me të ko, ma i zoti se Sami Lushtoki. Me i tho Albin Serbia. E rehen, e çnjerëzun, që atë e kum po, a? E kum po bre ka njek qatë bubin e vogël, si ka mo 100.000 euro grant. Ike bre, se ishe ti veç me kuj asbak. Këta i gjojnë do që si qka, qka i rrehin e qka i tranojnë. Se valla e me bo më mdojnë mu, Sami Lushtokin, jashtë i flak në rryma. A e di, a e di ku hanë? E s'rasët aj ku, jo veç aj, po dhe këta kriminel tjerë në Skënderaj, këta vrasit, edhe këta janë të rrezikshëm. Po, unë e me nguci nguci. Kam ju thonë kini vjell, mu ja argumentoj ku kanë vjell, ku kanë dhunu, ku kanë kry krim, mu ja vërtetoj, nëse gjykata s'guxon, unë ja vërtetoj. Me janë gjitë si janë gjes, me shpif nuk shpifi, me rrejt nuk rrej, por popullin tem do ta mbroj nga kriminelët. Kudo qoftë populli jem do ta mbroj. Unë jam i popullit, kam qenë i popullit, jam sakrifiku, e falenderoj Qëre, 98-ën, prapë për përsëris. U plagosa, u ktheva në Zvicër, mu shëru. T'jeni të bindun, se une LDK-s i kam, i kam borxh. Kam ardhë në Kosovë, jam kthy LDK-ja e Lozonës, më ka afru gjithçka. As më ka lon me pagu ushqim. Sa kum nej, të ditë, prapë u ktheva, i edhe apet në luftë. Dhe me thonë, nuk jam, jam apolitik. Vetëm a është patriot, a është atdhetar, unë jam me to. Nuk e këqyri a është në VV, a në PDK, a në LDK, vlerën e vlerësoj. Prandaj, populli, populli ka obligim që ta ngrit pak LDK. Ta ngrit se ka gjamba ti së konë pushtet, edhe ti shuhëm që ta qka po, qka po zverdhoven, qka po hapën si kuna gusona, se apo bojnë diçka ma shumë. Por, era po i vjen. Une veç telefonota e këshilla që po më kërkujnë bashkëvendasit e mi, votusit e mi, se kanë mi votu, une pi shoh si t'dilën do të kena hakmerri, nuk do të kem votim. Qërbe nuk mujta me hi une si hovi kandidat i pavarur, se mi prishen votat. Mi prishen votat Mërgim Lushtoki në Tushil. U shku i ka shti tre vëzhgus, janë shku policia, u shku një non dyshi, kanë thonë s'kena, s'kena letër me ja hap rastin. E ku mos me intervenu njësia speciale? Ja do të me intervenu, edhe e lus, Xhelal Sveçlën edhe ministrinë apo të gjitha institucionet që në çdo shkollë në Skënderaj edhe në Dukagjin, domethonë në Skënderaj, Gjakovë, Deçan, Pejë, ta kemi njësinë speciale t'dilën. Që mos të mujnë ta me manipulu, mos të mujnë me vjellë mo. Duhet këta me i mojt edhe të krejt drant e policisë duhet mu koncentru te këta. Se këta si do bre kërkush si ja vuot kush bre. Si ja vuot kush, po këta e vjedhin, e manipulojnë, e blejnë. Se vuot që jap kush tyne.